E pra mi shemi të dashur, ishte edhe kjo bloku i parë muzikor për ditën e sotme, po ashtu me thënë si tregova edhe në fillim që sot me mua këtu do të jetë Kajur Pajaziti, me të cilën me thënë do të flasim për karrierën e tij poetike. Kajur, faleminderit që pranoi ftesën të jesh këtu me mua. Faleminderit nga ju për ftesën dhe jam i zor që sot të prezantoj librin tim këtu para të tovarëve shqiptar. Edhe parashikuese të emisionit pasdite në ka sigurisht. Në fillim kisha dashur të di, do të thënë si ishte dita jote prej mëngjesit e deri tash që jemi këtu bashkërisht në studio. Po sot është koha pak më ndryshe se ka ditë të tjera, koha me borë, por unë përsëri fillova me shpërndarjen e librit nëpër bibliotekat e Tetovës këtu, për shkak se bibliotekat meritojnë që të kenë këtë libër, të jetë sa më afër lexuesve. Sot arrita që të shpërndaj librin tim në për bibliotekat e Universitetit Shtetëror të Tetovës, në Universitetit Europos Juglindore dhe në bibliotekën e qytetit të Tetovës. Edhe kje bërë një punë shumë të mrekullueshme, besoj dhe më thënë shumica të t'i marrin libra tuaj dhe t'i lexojnë sigurisht. Librin tënë, konkretisht po flasim për librin e fundit. Atëherë dhe më thënë kisha dashur t'i kthehemi dhe më thënë pjesës fillimit të karjerës, si filluat të merreni me shkrimin, dhe më thënë edhe fillimi jetës tënde, si prej fëmirie deri më tash. Po, unë fillova pas mbarimit të studimeve, më lindi ideja që të mirem edhe me shkrime, edhe më parë pa ta shkruar disa poezi, por ato të mbetura pak në fletushka, jo të botuara, por në vitin 2015 arrita të botoj librin tim të parë. Dhe pas ati, po ashtu erdhi edhe ky libri i ditë me titull Gjaku për Liri. Pasi që shoqërohesha me disa poetë, të cilët me të vërtet ja vlenë që të kesh një bisedë, të bashkëpunosh me ato, dhe kështu që më lindi ideja dhe unë thashë të botoj këta të libra. Të bësh një përmbledhje të librave. Atër të më thëmë përmende pak a shumë jetën studentore, na fol pak a shumë për jetën të ndë studentore, si ishte ajo periud për ty? Pasi që unë kam baruar fakultetin pedagogik grupin parashkollor në Shkup, pranë Shënkiliri dhe Metodit, pas mbarimit të studimeve atje në Shkup, më lindi ideja që të vazhdoj studimet edhe këtu në Universitetin Shtetëror të Tetovës, për të arrit titullin edhe si pedagog i diplomuar. Ishte me të vërtet për të gjithë studentet, ajo periudh nuk duhet harruohet kur, për shkak se na mbetën ato kujtimet çdoherë paranesh dhe kështu që ato momente... është pjesa më e bukur e se cilit prej neve, jeta studentore, sidomos, të më thënë, është ajo pjesa kryesore e gjithë prej neve, sigurisht. Po tani, më thënë, dhe të ndalim të dy botimet poetike, e na fol pak a shumë për të, më thënë, për mbledhje që i ke pasur. Për mbledhja e parë poetike, titullohet 170 drejt, atë përmledhje poetike kam botuar në Bukureshtin e famshëm të Rilindas Vetan, të cilët kanë bashkëpunuar me Kongresin e Manastirit, me Kongresin e Kristo Dakus dhe Qirjas Vetan të Pavdekshëm, për të cilën mendojt se jo vetëm unë, po edhe autorët të tjerë të ri, apo më të vjetër duhen të i kushtojnë poezi, apo diçka tjetër të shkruajnë për Kongresin e Manastirit, pasi që në shqiptarët, kudo që janë shqiptarët, e kemi atë vatër të shenjtë, adi ku doli edhe alfabeti i parë, mendoj alfabeti i gjuhës Shqipe, dhe mendoj që të duhet të shkruhet më tepër për rreth alfabetit. Po, ky libri im i ditë, titullohet Gjaku për Liri, u finansua nga Shtëpia e Kulturës Koçë Racin Shkup, në krye me drejtorin Safet Kamberi, edhe aty ishte një konkurs për të konkuruar me poezitë, me dorëshkrimet, dhe patën konkuruar disa ore, dhe unë isham një ndër fituesit e çmimit të parë të atij konkursi për botimin e këtij libri, dhe fal atij unë arrita që edhe ta botoj që sot këtu ta kemi përpara emisionit. Sigurisht. Po do të thonë, se vendose që pikërisht këto ti bësh në ditën e alfabetit. Ti botosh, do të thonë, pikërisht në këtë ditë të veçantë. Pasi që me të vërtet ja vlen që në atë ditë ne të nxjerrim diçka të reja për ditën e Kongresit të Manastirit, për atë ditë feste për shqiptarët, dhe librin e parë e botova pasi që i kushtoheshte 170 vjetorit të alfabetit,
apo 170 drita, alfabet që na ndriçojnë të gjithë popullin shqiptar. Sigurisht. Dhe ky libri i ditë konkursi kushtohej te Kongresi të Monastirit përsëri për atë ditë për 20 dinantorin dhe fitova çmimin edhe ai. Edhe kjo është arsye, domethënë që pak a shumë pikërisht atë ditë vendosen se ti po. Ditë edhe atë ditë u bën edhe promovimi i këtij libri në Shtëpinë e Kulturës Koçë Racin në Shkup. Po tani do flasim për pjesëmarrje tua, do me thënë shkencore, takimet poetike, prezentime, do me thënë na fol pak a shumë për këto gjera që i ke pasur, do me thënë pjesëmarrës një jetën tante, dhe tash. Po, kam qenë pjesëmarrës në Akademinë Shkencore në Manastir, me librin tim të parë, ku aty edhe bora prezentimin e librit, ndë i kam pas edhe prezentim të autorit Osman Caka, prezentimi krijimtarisë letrare të poetit, një poet kosovar i cili jeton dhe vepron në Manchester të Anglisë. Dhe isha unë prezentues i krijimtarisë letrare, që është një me të vërtetë një obligim të marrësh të prezantosh dhe një autor i cili ka të botuara afër 12 tituj. Dhe mande i marrë pjesë në për takime poetike në Shkup, në Tetov dhe në gjitha viset. Dive vendet të ndryshme, që në disa prej tyre kam qenë edhe unë prezent, ju rastisht, dhe më thënë edhe i Ceka. Edhe është kënaqësi e veçantë për mua që të jem pjesë marrës në ato takime poetike dhe në... Takime të ndryshme që kanë të bëjnë sidomos me shkrimtarët. Po tash më thënë kisha dash t'i këthemi libri, do më thënë që është Gjaku për Liri, në thuaj do më thënë ka të erdi idea për këta titull të librit. Ki libri kushtohet të gjithë dëshmorve të kombit, të cilën të falen jetën e tire për lirin e vendit, po që sot ne shqiptarët i gëzojmë ata liri, si këtu në Maqedoni, në Kosovë, dhe mendoj se unë ato duhet që me të vërtet të shkruhet për ata, dhe unë i kushtova disa poezi për të gjithë ata dëshmorët me të vërtet që javlen që të shkruhet edhe më tepër. Kryesisht sa poezi ka krejt libri, me thënë? Ky libër ka 50 poezi, ka edhe disa poezi, kryesisht flasen për të gjithë ata dëshmorët që... Dhanjetën e tyre për lirin tonë që sot e këzojme. A të rëtë më thënë, masi që jemi të libri, do dojat në thuash do një vjeshtë, më thënë, pri libri që e këshuar. Po, pa qitër që do të ledzojmë një libri. Unë e përzgjolla poezin Pse edhe sot përgjakemi. Një poezi pak më ndryshin nga ato për dëshmorët, por ne edhe pse edhe sot përgjakemi. Shqiptar, pse edhe sot përgjakemi? Zdua të ndëgjoj përgjaksi, dua të jetojmë në liri, që e fituam me gjak dhe krenari. Jemi vlezër, jemi shqiptar, gjithmonë të jemi të bashkuar, me njëri tjetrin jo të vrar, zdua të jemi të coptuar. Dje u vra me armikun, gjakun ton e bom halal, sot luftojmë me budalalëkën, vritemi kot për fjalë. Na përçan edhe politika, turemi sikur të jemi qora, për parti vritemi me thika, ndalë krimit ju thavë dora. Jemi vlezër, jemi shqiptar, një komp jemi, një gjuh e kemi, fund marzirave sa më par, të ndjehemi krenar që jemi shqiptar. Shumë poezi e bukur, të lumt. Atëherë dhe më thënë të kalim të kënjë pjesë tjetër, e tim që je një pedagog i diplomuar në vendin tërë, atëherë dhe më thënë të flasim pak a shumë se, dhe më thënë, kove të fundit shumë mirë, e tim se, dhe më thënë, shkolla është pak a shumë problem këtu të kënjë, në të rego si pas të dhe më thënë, pse është ky problem të kënjë, shkaku, dhe më thënë, pse ndodhë kjo gjë. Unë si pedagog i diplomuar, apo si të themi si këshiltar pedagogik në shkollë, unë kisham këshiluar të gjitha ta të cilët mendojnë se shkolla është një institucion ku mund të punoj gjdo person, apo nuk është adekuat, apo së është adekuat, mendoj se ato duhet të anashkalohen anësh, shkollat janë një institucion ku bëhet transmitimi diturive nga një generata e vjetër në generata në re, dhe se edhim ajo generata e re janë ardhëmëria jonë. Pra ndaj duhet ti që të anashkalohet edhe politika nga arsimi, por
të mendojmë se duhet në arsim të punojnë dhe të ligjerojnë të gjithë ata të cilët janë adekuat. Kompetent njerëzit pikërisht. Po, kompetent për atë lëmi, dhe se ne shqiptarët kemi probleme në këtë drejtim, andaj duhet të ceki këtë, dhe duhet që të anashkalohen këto probleme. Më thënë paka shumë mendon se politika ka ndikuar që kove të fundi më thënë të ketë problem, në më thënë të ketë ndikim të arsimi. Po, për shkak se edhe në arsim flitet për politikën arsimore, por nuk është ajo politika arsimore me politikën e përdiqme, nuk është e njëjtë, andaj ato të politikat e tashme duhet të anashkalohen nga arsimi. Të meret konkretisht vetëm me arsimimin. Po tani më thënë, kisha dashur të di se ku mund të lexuesit, të më thënë ti gjenë botimet e tua. Po, unë këto përmledhi kam shpërnda në të gjithë bibliotekat e vendit, Shkup në Tetov, dhe më gjërë në Kosovë, mendoj të shpërndahen në Shqipëri, i kemi në Muzeun e Alfabetit në Manastir, dhe mendoj se të gjithë ati ku duhet të gjinden librat, ati e keni edhe librin. Në të keni mundësi, dhe më thënë, të gjeni librin të atë. Po atër, dhe më thënë, të i këthemi vitit 2018, qëfar me ndonë të sjellësh, dhe më thënë, për këtë vit? A kem planu, më thënë, për posë këti libri të sjellësh në një botim tjetër të radhës? Po, shpresoj që këtë vit të dalje edhe me botimin e radhës, të cilin do të shpalos edhe para publikut. Libri titullohet 36 këshilla për fëmijë dhe një tregim, po i njëti mendoj që të bëhet promovimi për 22 nëntorin, pasi që edhe 36 shkronja, dhe me thoni ka alfabeti jonë, dhe 36 këshilla jam munduar që të shkruaj për këshilla për fëmijë. Nga të erdi, dhe me thonë, dëshira për këtë libër, ideja, dhe me thonë? Po, ideja për këtë libër erdi pasi që... Ndoshta dhe vetë pse jeni prinë, sigurisht. Po, edhe mendoj se rinia e sotit ka nevoj për këshilla fëmirore, dhe mendoj që ato këshilla do t'i ndihmojnë e rinin të moshës... Sa do pak, dhe me thonë, do mund të ketë ndikim. Dhe ketë ndikim për më të qenë. Atëherë, dhe me thonë, pasi që jemi të mesajë, do doja në fund një mesaj për shikuesit e pazitës në ko, apo për ata që duan të meren me shkrimën. Dhe me thonë, krimtarët e ri. Unë doja t'i këshiloja të gjithë ata të cilët të meren me shkrime, mendoj që nuk kanë botime, por ka personat të cilët të shkruajnë vetëm në fletushka, a nuk kanë të botuar libra, do të kisham dashur që edhe ato të botojnë libra, ashtu si që botuam edhe unë dhe të tjerë shkrimtar, që ato shkrimet që është të munduar t'i shkruaj të lexohen dhe të kemë edhe në biblioteka tjera, dhe si për fund të shfrytëzoj rastin, pasi që jemi në prag të festës së 17 shkurtit e ditës së pavarësisë, shfrytëzoj rastin që t'i uroj të gjithë shqiptarve ditën e pavarësisë e Kosovës. Faleminderit shumë. Atëherë pasi që jemi në fund, domethënë të kësaj bisede, faleminderit që pranove ftesën të jesh këtu me mua, përsëri shpresoj të kemi në studio, domethënë të flasim për librat e radhës. Faleminderit nga ana juaj, ishte kënaqësi ime të jem në emisionin tuaj. Faleminderit shumë. E pra mi se mi të dashur ishte me neve këtu Gajur Pajaziti, me të cilën më thëmë paka shumë folëm për gjithë krimtarin e ti si shkrimtare dhe po ashtu për librin e fundit Gjaku për Liri, e tani është rada për të ndjekur edhe blokun e fundit muzikor për ditën e sot, me më pas do të këthemi për sëri në studia.